dashur. Për herë të parë, opozita ka dalë kundër reformës së pensioneve të iniciuar tashmë nga qeveria, gjatë mbledhjes së përjashtme të grupit parlamentar demokrat. Kryetari i PD-s Lulzim Basha ka kërkuar nga ekzekutivi të lejë Ngjan eksperimentet me pensionet dhe të hartojë një reformë të vërtetë në bashkëpunim me opozitën. Deklarimet e tilla jo vetëm shqetësojnë përfituesit aktual të skemës, por ngjallin një pasiguri edhe më të madhe te kontribuesit e ri, të cilët kanë tashmë të gjithë drejtën të modifikojnë sjelljen e tyre ndaj skemës si rezultat i deklarimeve të tilla të papërgjeshme. Partia Demokratike i kërkon majorancës të lërë eksperimentet në fushën e pensioneve, por të rikthehet urgjentisht tek reforma strukturore e sistemit shumë kolonësh pensional në dialog dhe bashkëpunim me opozitën. Basha ka lajmëruar edhe zhvillimin e një proteste në 20 shkurt në përvjetorin e rëzimit të bustit diktatorit Hoxha. 23 vjetori i rëzimit të monumentit Enver Hoxhës mos jetë vetëm një përkujtim, por edhe një ditë e madhe refuzimi dhe proteste popullore kundër gjendjes së rënd ekonomike, pasigurisë frikshme, arrogancës, arbitraritetit, mashtrimeve dhe paligjshmërisë që kanë ngritur në sistem qeveria e sotme. Lideri i opozitës është ndalur edhe tek situata ekonomike duke theksuar se është rritur papunësia dhe varfëria, si pasojë e paketës fiskale të miratuar nga qeveria Rama.